Ferizaj dhe Prishtina i ndan pikët duke luajtur baraz 1-1, me shkatën e kaltë rebardhët, zbejnë edhe më shumë gjasat për të mbrojtur titullin e fituar, stinorin e kaluar. Ishte ky një takim me pak raste shënimi, ndërkohë ndikim në këtë, pati edhe tereni jo i përshtatshëm për lojë, shkaku i rreshjeve të fundit. Ishin ujqit që kërcnuan të parët portën kundërshtare, kur Bujar Shabani përpiqet të përfitojë nga ky krosim në thellësi të zonës së Prishtinës. Ndërkohë për rastin e radhës u desh të pritet edhe 20 minuta, kur fillimisht vendësit dështojnë të konkretizojnë këtë sulm dhe zihen në befasi nga një kundërzbritje e shpejtë e Prishtinasve, të cilët arrinë të realizojnë me anë të Taulan Dajakut. Edhe në pjesën e dytë më të rrezikshëm u treguan vendësit, kur pas disa rasteve të huqura arrin golin e barazimit. Zhvilloi minuta 74, kur i sapo inkuadruari në lojë, Arlind Hoxha realizon për të barazuar në 1-1, që doli të jetë edhe rezultati përfundimtar i këtij takimi.